Edhe pse pësoi një disfat të thellë në zgjedhjet e së dielës, Lulzim Basha nuk është dorëhequr. Ai do të vazhdojë të jetë kryetari i Partisë Demokratike, por me funksione të ngrira, ndërsa urdhëroi dy nën kryetarët dhe sekretarin e përgjithshëm për të përgatitur garën për kryetarin e ri. Me efekt menjëhershëm, kam vendosur të ngri të gjitha funksionet e mia organizative si kryetari i Partisë Demokratike dhe të delegoj ato dy nën kryetarëve dhe sekretarit përgjithshëm për të organizuar me fuqi të plot vendimarrëse garën për kryetarin e Partisë Demokratike sipas parimit një antar, një vot. Unë kam një projekt, dhe projektin tim do të debatojnë dhe vlerësojnë demokratët në një debat dhe garë të hapur, të ndershme dhe të barabartë. Gjëja më e lehtë, tha ai, do të ishte largimi nga kryetari i Partisë Demokratike, por sipas tij kjo nuk është zgjidhja. Gjëja më e lehtë për mua do të ishte të largohesha. Por unë e di se çfarë ka ndodhur dhe jam i vendosur të mbaj përgjegjësi. Jo duke ikur, jo duke braktisur demokratët dhe qindra mijë shqiptarë, por duke luftuar deri në fund me ta dhe për ta. Një përgjigje Basha e kishte edhe për zërat kritik brenda forcës së tij politike. Kam reflektuar thellë këto tre ditë. Unë marr të gjitha përgjegjësitë për rezultatin. Tani demokratët dhe shqiptarët meritojnë një bilanc të plot dhe ballafaqim të hapur e të vërtetë. Mes atyre që punuan me mish dhe me shpirt për fitoren e Partisë Demokratike dhe atyre që u ngritën kundër sa po humbën koltuqet. Sa kam gabuar dhe ku kam gabuar nuk e përcaktoj unë, por këtë nuk mund ta përcaktojnë as ata që nuk punuan as një ditë për fitoren e Partisë Demokratike. Këtë do ta përcaktojnë demokratët. Zgjedhjet e 25 qershorit, kryetari i opozitës i cilësoi si triumf të paligjshmërisë. Nuk kanë asgjë për të gëzuar ata që festojnë sot mbi këtë maskaradë që ka ndodhur. Nuk ka gjë më të trisht se shitja dhe blerja e votës. Kjo vërtet mund ta mbajë një parti në pushtet. Por një komp, një vend e ndan një herë e mirë nga civilizimi dhe e çon në honet e artat atyre vendeve dhe kulturave që nuk kanë lidhje me lirin, me vlerat, me drejtat e njeriut dhe dinjitetin njerëzor. Ne këtë nuk do të lejojmë. Basha falenderoi votuesit e Partisë Demokratike, ndërsa tha se betejë për Shqipërinë Europiane pa krim, drogë dhe korrupsion do të vijojë.